Bashkimi Europian dërhre thirrja për përballje tërë kaluarës së tyre. Bashkimi Europian është një strukturë ndërtuar mbi vlera si bashkëpunimi, liria dhe paqja. Megjithatë, ekzistojnë pyetje dhe kritika të ndryshme për ndikimin dhe sjelljen e Bashkimit Europian ndaj vendeve të Ballkanit dhe Afrikës. Një nga temat më të diskutuara është marrja e burimeve natyrore nga këto vende dhe përdorimi i tyre për të arritur përparësi ekonomike. Ky artikull do të analizojë ndikimin e Bashkimit Europian në Ballkan dhe Afrikë, duke ndëshkuar për mënyrën se si ndihma është shoqëruar me pasurinë e tyre natyrore. Kapitalizmi kolonial. Në historinë e kaluar, vendet të Bashkimit Europian kanë ushtruar një ndikim të fortë mbi vendet të Ballkanit dhe Afrikës përmes proceseve koloniale dhe imperialiste. Këto procese kanë lënë pasoja të rënda, duke përfshirë vjedhjen e burimeve natyrore dhe eksplorimin e këtyre vendeve për të arritur fitime të mëdha ekonomike. Pas vjetërsimit të kolonive, përfitimet e këtyre vendeve të Bashkimit Europian kanë vazhduar në formën e marrëveshjeve të pasigurta dhe të paqarta ekonomike. Ndihma e Bashkimit Europian dhe ngjitja me pasuritë natyrore. Ndihmat nga Bashkimi Europian në shumë raste kanë qenë të mirëpritura dhe kanë ndihmuar në përmirësimin e shëndetit, arsimit dhe infrastrukturës në vendet të Ballkanit dhe Afrikës. Megjithatë, ndihmat kanë qenë të shoqëruara me vjedhjen e pasurive natyrore të këtyre vendeve. Kjo praktikë ka rritur pikpyetje mbi ndihmat dhe qëllimet e tyre të vërteta, duke sjellë një dinamik të pasigurt dhe jo të barabart ndërmjet vendeve të Bashkimit Europian dhe vendeve të ndihmuara. Mungesa e përpjekjeve të vërteta të përmirësimit. Përballja e Bashkimit Europian me Ballkanin dhe Afrikën ka pasur disa sfida të dukshme, përfshirë rreziqet e konflikteve, migracionit dhe varfërisë. Megjithatë, kritikët kanë argumentuar se ndihma dhe përpjekjet për të adresuar këto sfida nuk janë mjaftueshëm të thella dhe të përhershme. Ndërsa Bashkimi Europian ka përfituar nga marrja e burimeve natyrore të vendeve të Ballkanit dhe Afrikës, shumica e këtyre vendeve janë ende në një gjendje të varfërisë dhe me sfida të mëdha sociale dhe ekonomike. Përfundim. Bashkimi Europian është një strukturë komplekse, e cila ka përfituar nga vendet të Ballkanit dhe Afrikës. Përdorimi i burimeve natyrore nga këto vende pa përfitimet adekuate dhe përpjekjet për të përmirësuar gjendjen janë çështje të cilat duhet të adresohen me seriozitet dhe ndërgjegjësi. Është koha që Bashkimi Europian të ndërmarrë hapa të rëndësishëm në drejtim të respektimit të pasurive të vjedhura dhe të kontribuojë në një marrëdhënie të përshtatshme me vendet të Ballkanit dhe Afrikës. Kthimi i pasurive të vjedhura është më shumë se një veprim simbolik, është një detyrim ndaj historisë dhe një mundësi për të ndryshuar për më mirë të ardhmen. Bashkimi Europian ka një mundësi të madhe për të sjellë ndryshime pozitive dhe për të krijuar një ndikim të qëndrueshëm në këto vende.